Ndërtimi, turizmi dhe tregu imobiliar janë tre sektorët kryesorë që gjenerojnë të ardhurat në ekonominë e vendit. Eksperti i tregut imobiliar Rinaldo Pipiria në një intervistë për Clan News tha se kërkesa për ndërtim vjen të mbetet e lartë, ndërsa rritja e çmimeve është më e stabilizuar. Që ndërtimi ka qenë duke performuar këto vite, sidomos duke u përgjigjur dy tipologji të kërkesës. Një kërkesa e cila vjen për të rritur standardet e strehimit dhe tipologjia e dytë patjetër që është ka për krah me sektorin e turizmit. Mendojmë që çmimet do të vazhdojnë të jenë duke u rritur, por ritmi i rritjes është më i ngadalësuar për shkak se tregjet fillojnë arrin dhe ekuilibrat e tyre. Ritmet e rritjes janë pozitive, pritshmëritë janë pozitive, vetëm rritja e çmimit nuk është më dyshifror, por ngelet në nivelet një shifror. Interesi lartë për të investuar është në periferitë e Tiranës, por edhe në zonat bregdetare, ndërkohë që një vlerë të shtuar kanë sjellë edhe projektet e arkitektëve të huaj. Sa herë që një studio arkitekturore ndërkombëtare apo një arkitekt ndërkombëtar hyn një treg siç është Shqipëria, patjetër që sjell inovacion. E para, po sjell ide më të reja, më të freska. E dyta, mendoj që sjellin standarde në projektim, pra kurdo ku ka investime cilësore, Durrës, Vlorë, dhe në Saranë më pas, shikojnë që okay, ky treg po ecën. Në krahasim me Kroacinë, jemi shumë më lirë në krahasim me Malezi, jemi shumë më lirë në krahasim me Greqinë, patjetër jemi shumë më lirë. Kështu që interesi tuajve thonë ne duam të jemi në Shqipëri, të vendosim flamurin tonë, të investojmë. Mungesa e një vendimi final nga qeveria për rivlerësimin ka bërë që tregu imobiliar të jetë në një ngërç. Paktën që nga fillimi 2024 që tregu ka një lloj ngërçi për shkak të mungesës së rivlerësimit. Pra rritja, sidomos rritja e çmimeve të referencës vitin e kaluar, i ka përballur njerëzit që do duhet ta tregtojnë shtëpinë e tyre me apo pa dashje në çmime më të rritura. Ne besojmë shumë dhe nga gjitha statistikat tregojnë që mungesa e rivlerësimit sjell 37-38% mungesë në tatimin e grumbulluar nga shteti. Sipas prej ligjit të propozuar në Kuvend për uljen e tatimit të rivlerësimit të pronës në 3%, parashikohet të hyjë në fuqi në fund të shtatorit të 2024-s dhe të ketë afat deri në qershor 2025, por ende ky draft nuk është miratuar.